Un përfitoj nga rasti për të prezentuar për audiencën që në ndjek nga përtej kësaj sale, sepse këtu janë miq të njohur të mi të cilët unë i falenderoj shumë që kanë marrë kohë nga mëngjesi i tyre në këtë ditë të bukur fundjavë për të më dëgjuar në aq pak kohë. Kështu që për të gjithë ata që më njohin, unë jam Kozeta Kurti, jam gazetare prej vitesh në Tiranë. Jam diplomuar në vitin 2004 në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë në degën e gazetarisë, pavarësisht se këtë profesion kam filluar ta ushtroj shumë përpara se të studioja, pra praktikisht ta besoja pa e ditur ende se çfarë ishte. Që në moshë të vogël, në moshën 4-5 vjeçare, më pëlqente shumë magjia e televizionit edhe kisha një dëshirë të jashtëzakonshme të fusja dorën në ekran dhe të bëja të prekshëm nga afër personazhet e njohur që në atë kohë ishin personazhet e estradës, të këngës edhe më pak të informacionit, por më tepër që isha dhe shumë e vogël për të kuptuar të gjitha. Pastaj e gjitha u shndërrua në një profesion tek i cili kam besuar pafund dhe kam ushtruar këtë profesion për vite dhe vite me radhë në mediat kryesore në vend, derisa fillova të kuptoj që raporti im personal i ndërtuar me të vërtetën, që ishte një raport i pavetëdijshëm, thjesht kisha zgjedhur të thoja të vërtetën, nga që e kisha fort problem të besoja një gënjeshtër timen. Duke qenë e pa aftë për të besuar një gënjeshtër personale, e kam edhe të pa mundur që ta mbroj ato në publik, në auditor të vegjël, të mdhënj, në media apo kudo. Kështu që për këtë arsye, duke parë se raporti im me të vërtetën dhe besueshmërinë filloi të çendonte në raportin me të vërtetën të institucioneve ku un kam punuar, dhe këtu nuk e kam fjalën për logot e veçanta mediatike, po për media në përgjithësi, për shkak të raporteve që vet ajo pati me politikën, biznesin, dhe në një farë mënyrë cenonte edhe integritetin autorial, drejtues, personal, integritetin qytetar, vendosa që ta përdor, ta shfrytëzoj median edhe dijen time, edhe përvojën time, në disa raportet të tjera ku gjithçka të fillonte dhe të mbaronte me mua. Pra, unë nuk kërë se jam e shkëputur nga media aktualisht, por kam vendosur të bëj gjëra që nëse janë të suksesshme, janë të mijat, dhe sigurisht të skuadrës që unë drejtoj, dhe nëse janë dështime dhe të pasuksesshme, janë përsëri faturat mijat edhe të skuadrës që unë drejtoj. Nuk kam fare ndërmend që këtu të bëj zyshën, pedagogen, përkthyesen, edhe t'ju jap juve një informacion të cilin ju mund ta klikoni dhe mund ta bëni tuajën me një Google. Nuk kam ndërmend t'ju flas për Aristotelin edhe për forcën e tij të argumentit nëpërmjet etosit, patosit edhe logosit, sepse sot në këto mori mundësish për të marrë informacion, secili prej nesh mund ta bëj këtë. Dhe për më tepër, e kam patur gjithmonë shumë problem që ndërsa ti i drejtohesh një audiencë dhe flet me ta me fjalët e dikujt tjetër, pavarësisht se mund të dakordosh patjetër me to, gjithmonë e kam parë si të dyshimt. Më zhdukur gjithmonë si një megalomani për t'i treguar dikujt që a e dini se sa libra kam lexuar unë? Në fakt jo. Unë nuk kam ardhur këtu për të hyrë në garë me askënd nga ju për numrin e librave që kam lexuar, por kam ardhur për të treguar një pjesë të vetes time dhe të mënyrës se si unë jam raportuar me termin edhe me temën që po diskutojmë sot. Sigurisht gjithçka di nga teoria, përderisa jam e brumosur me idenë që kur ti je një personazh publik që ke një mundësi për të shfrytëzuar një hapësirë në media në shkruar, ke mundësi të përdorësh një mikrofon në radio, ke mundësi të përdorësh një mikrofon dhe një kamera në televizion, dhe për gjitha këto arsye ti ke mundësi të thuash disa gjëra që ndoshta 1 milion njerëz të tjerë që janë jashtë këtyre profileve dëshirojnë t'i thonë, por nuk i thonë dot. Kështu që do apo s'do, në një farë mënyrë ti bëhesh dhe zëri i tyre. Dhe kur merr përsipër të bëhesh edhe zëri i tyre, raporti me të vërtetën bëhet akoma edhe më sensitiv, bëhet akoma edhe më i ndjeshëm dhe mbi të gjitha ndjen akoma edhe më shumë një farë përgjegjësie. Si e nisa? E nisa së pari duke besuar vetë. Po jo duke besuar vetë në saj të pëlqimeve personale ose të preferencave personale, por duke analizuar në mënyrë të veçantë dhe duke argumentuar pse domosdoshmërisht më pëlqente. Gjithjetën e kam ditur se çfarë duhet. Por nga ana tjetër nuk mjafton vetëm që të duhet, mjafton shumë që të dua të kryhet ajo që duhet në mënyrë që ne të ecim përpara
si shoqëri, si komunitet i vogël në familje, pastaj në shoqëritë ku ne jetojmë, edhe për të zgjeruar më vonë në profesione, në punë, edhe për më tepër në audienca më të gjëra, siç mund të jenë të gjitha elementet dhe mjetet e komunikimit masiv, filmi, teatri, koncerti, televizioni, libri që komunikon me një publik të veti nëpërmjet një forme tjetër. Kështu që kur nis nga më e vogla, fillon edhe zgjerohet edhe bëhet më e madhe në përfundim. Kam kuptuar që raporti me të vërtetën mund të më krijoj komoditet mua. Shumë bukur të jetosh me të vërtetën, sepse rruga drejt lirisë në fakt është vetëm ajo, është e vërteta. Sa ti marr kohë vetes time për të kuptuar se si të menaxhoj një të pavërtet, se si ta manipuloj një të pavërtet, se si të mbrohem ndaj dikujt apo ndaj shumë njerëzve nga një e pavërtet, më mirë zgjedh që të jem vetë e vërteta dhe të bjerë rahat nga të gjitha. A më ka cënuar. Dhe pikërisht këtu dua të dal, sepse këto 30 minuta, sikur ju thash, nuk kam ndërmend që ti shfrytëzoj për elemente teorike, por elemente të praktikës. Disa vite më përpara, rreth vitit 2014-2015, kam qenë e punësuar, pra kam qenë pagamarrëse në radio televizionin publik shqiptar. Një nga problemet më të mëdha që kanë njerëzit sot për të raportuar me të vërtetën, për të mos u ndjerë të censuruar, për të rebeluar ndaj kushteve të tyre të punës, ndaj faktit të mungesës së meritokracisë, na bën gjithmonë të zhytemi tek vetja, të mos flasim, të heshtim nga frika se mund të ndëshkohemi. Nuk e dim nëse do ndëshkohemi, sepse nuk kemi provuar asnjëherë të rrezikojmë, thjesht a legjend ose jo legjend, ose besim tek rastet e tjera që mund të kemi dëgjuar, na bëjmë të stepemi dhe të mos flasim. 5 vjet më parë, sikur po ju thoja, isha pagamarrëse në radio televizionin publik shqiptar. Me njëherë pas festivalit të 55 të ati viti, unë guxova të shkruaj një shkrim me titull Shkëlqimi, mjerimi dhe rënja e një festivali. Po ju a bëj me foto dhe me video, edhe si një mënyrë që kur t'jeni duke pirë kafen ta lexoni, çfarë do të thotë që të kesh një raport me të vërtetën dhe të anatemohesh pikërisht prej saj. E dini që ndodhi të nesëm në këtij shkrimi? Ndërsa shkoja në korridoret e radio-televizionit shqiptar, ndjeja syra që më shikonin nga zyrat. Keni parasysh si ku ngjit shkallët në një pallat, që ti e ndjen që nga brima e Chelsea-t të komshiut është dikush që po të sheh, edhe pse ti nuk je duke e parë fizikisht atë. Ndjeja në atër ato vështrime të fshehura, sa mirë, ke shumë të drejtë, por ç'të bëjmë ne që nuk mundemi dot të themi të njëjtën gjë. Duhet ta pranoj që e gjitha kjo më veshi me një farë pushteti jo personal, por pushtet që t'jep fjala, pushtet që t'jep e vërteta, pushtet që t'jep liria. Është e vërtet që për muaj dhe muaj me radhë. Pas këti shkrimi, unë beta pavarësisht për vojës, rezultateve, performancës e shkëlqyre që kisha në fund të vitit për disa vite rresht, një njeri të rësisht në hije, me një program të vockël, të cilin në përherë të pare kisha bërë 20 vite më përpara, ndërsa isha në shkollën e mesme, kaq. Por nuk u dorëzova. Doja shumë të t'i krijoja vetes dhe të tjerëve një mundësi për t'i thënë që pavarësisht se ju të ndëshkoni, unë do vazhdoj me të vërtetën time. Ju do thoni që në përfundim të muajit nuk kam më të vërteta sepse duhen paguar faturat edhe ka shumë probleme të kësaj natyre, por e vërteta fare është që nëse nuk rrezikon një herë, për mendimin tim, ti mbetesh skllav i përjetshëm, rrezikon një herë, forcon themelet e lirisë tënde dhe pastaj më besoni, bëhesh një keqje e domosdoshme e këtij vendi. Vetëm 6 muaj të tjerë më pas. Vjen edicioni 57, i 56 i festivalit të këngës dhe ftohem, pas gjithë kësaj rrëmuje dhe tërmeti që ka bërë namin në rrjet në ato kohë, ftohem për të qenë përfaqësuesi i zyrës së shtypit dhe marrëdhënieve me publikun me radio televizionin publik shqiptar. A e dini cili është mendimi i parë që më shkoi në mend? Më ftuan të jem pjesë e tij, që të mbyll gojën, që nëse ka gjëra që nuk më pëlqejnë, të kenë mundësinë të më rekrutojnë, të më bëjnë pjesë të skuadrës dhe në fund ta mbyllim të gjithë të bukur, të lumtur dhe me nder. Në fakt nuk ishte kështu. Sepse përveç të tjera, është si një person i cili jo vetëm e sheh të vërtetën, po kupton që të gjithë njerëzit e tjerë e shohin të vërtetën, kërkova që në emër të festivalit të bëj një mea culpa. Pra jo timen personale, por të gjithë elementët jo të bukur, jo estetik, jo etik, jo logjik, jo emocional të festivalit, për shembull siç ishte në ato vit skenografia, ku një këngëtar i vetëm shkelte me këmbë një orkestër të tërë, që nuk ishte vetëm një orkestër, por është një institucion, brenda institucionit të radio-televizionit publik shqiptar, që përveç të tjera është mban emrin, titullin edhe nderi i kombit. E shkrova këtë. Pra, jo vetëm që pranova të jem në festival, por pranova të jem në festival me të vërtetat e mia.
A e dini çfarë ndodhi? Askush nuk më anatemoi. Vetëm vitin e kaluar, unë jo vetëm që kam qenë zëdhënëse dhe përfaqësuese e raporteve me median dhe publikun, po kam qenë edhe bashkëskenariste e festivalit. Ishte një mënyrë për t'ju thënë që po nuk rrezikuat, nuk do ta kuptoni asnjëherë nëse do keni sukses apo nuk do keni sukses. Dua të ndalem tek një moment tjetër i të vërtetave të thëna në publik. Kanë të gjitha kosto, por më tepër sot që si kundër tham, në internet, në rrjetet sociale jepet mundësia të gjithëve të japin mendimet e tyre, të shkruajnë komente dhe ndërsa shkruajnë komente në emrin tënd personal, ti mban mbi supe jo vetëm çështje që lidhen me ty dhe me integritetin tënd, por edhe pasojat që mund të ketë familja jote. Sigurisht që nënës, babait, motrës, vëllait, njerëzve të afërt nuk vjen mirë që pas një deklarate në publik për të cilën edhe ata vetë janë dakord, nuk është se nuk dakordsojnë, të mbyllin dhe të thonë, po çtu desh, pse duhet të futesh në gojën e njerëzve? Po pse të rjetën, kështu do vijojmë ne, si do futemi në gojën e njerëzve? A kemi jetuar në një izolim total, mos folë se të dëgjon vllai të spionon, mos folë se të dëgjon fëmijë, mos folë se të dëgjon mësuesi, mos bëj këtë sepse shkon në i gjithë fisi, internohet edhe ka pasoja të tjera. Unë mendoj që më shumë se 30 vite më vonë, një brezi i takon për të ndryshuar brezin. Është e vërtetë që një njeri vetëm nuk bën asgjë. Edhe ndoshta secili prej nesh mund të mendojë, po pse unë do ta ndryshoj botën? Jo, në fakt unë nuk do ta ndryshoj botën, asnjëri nga ne nuk mund ta ndryshoj botën, por të gjithë bashkë i bëjmë shoqërisë një farë presioni pak më të madh nëse do silleshim ndryshe njësoj. Kjo video që shikoni këtu është këputur nga edicioni i vitit kaluar të Festivalit Kënga Magjike, ku un kam qenë njëra prej antarëve të jurisë. Kjo është një video e cila përplas një të vërtet shumë të madhe mbi formën jo vetëm të këngës magjike, me të cilën unë nuk jam dakord, edhe pse këtë vit jam sërish antare e jurisë së festivalit, por në përgjithësi për mënyrën se si garohet në këtë vend. E kam thënë prej kohësh dhe vazhdoj ta them. Ndoshta në Shqipëri është momenti për të patur vetëm ballafaqime. Njerëzit të ballafaqojnë idetë të tyre dhe të mos futen në garë, sepse ende nuk jemi të përgatitur. Ne duam një autobus me 52 vende ku secili të qëndrojë në vendin e parë. Ky debat ka provokuar debat me një nga njerëzit më me influencë të muzikës në Shqipëri. Imagjinoni që ka me vete një armat të jashtëzakonshme ndjekësish në Instagram dhe jam duke folur për një incident, për një mosdakordsi çmime, shpikësh me Flori Mumajesin, që është një ndër njerëzit më me ndikim në fushën e muzikës në vitet që ne po jetojmë. A e dini cili ka qenë raporti i komenteve në lidhje me këtë video dhe një artikull i cili pasoi pak momente më vonë, sepse unë të vërtetën time e çova edhe më vonë akoma. Jo, kjo është një shkrim tjetër. Jemi këtu, më duket. Jemi këtu. Po. Koseta Kurti flet e fundit, ju kundër përgjigjit me një shkrim thëmbues tri docave. Pra, unë jo vetëm që nuk u mjaftova me videon, jo vetëm që nuk e hëngra presionin mos fol sepse po flasim për nivele bullizmi të tipit kur bëre ti për shembull moj bullic të flasësh, se ç'lidhje ka pesha me mënyrën se si ti përdor fjalën, unë nuk e kam kuptuar asnjëherë. Nëse do isha natyra e pa karakter në kuptimin jo të karakterit dhe atit të thelbit të personalitetit që formohet në vitet e para të jetës apo në vitet e shkollës së mesme. Po të faktit që duhet të pranoja se kam faj që jam mbi pesh, sigurisht që unë ta kisha mbyllur gojën në këtë rast dhe në 1 milion raste të tjera. Por edhe këtu besueshmëria tek teoritë e kompensimit që unë kam atë që ju se keni dot, ju keni atë që unë nuk e kam dot, sigurisht më bën mua të ecë përpara me të vërtetën time dhe nëse dikush e konsideron një shkrim i cili pason një debat shumë të madh si një tjetër mënyrë për të ndëshkuar, pra siç të ndëshkuan, ti edhe ndëshkon, në fakt jo. Kush ka nerva dhe lexon një shkrim dhe nuk merret vetëm me titullin, por tek e gjithë vërteta e madhe që ne flasim, në fund të shkrimit ti kupton që tri pikshin e fundit e shkruan, e thot vetëm ai që njeh të vërtetën. Dhe më besoni, e vërteta, sado e bukur ose e hidhur të jetë ajo, është një e vërtetë që dhëmb, por në fund të fundit, nëse do vendosësh të hysh në një debat, duhet të raportohesh dhe të përballosh edhe të. A e dini pse e kam thënë unë tri pikshin e fundit? E kam thënë unë tri pikshin e fundit sepse kam pasur asa në mëngë, disa të vërteta në mëngë. Dhe për këtë nuk e kam fjalën për mjetet e shantazhit. Unë di për ju një gjë më shumë dhe nëse ju nuk dakërconi me mua, unë ju anëzirë nesër edhe ju prish punë në imazh, në profesion dhe gjithat të tjera me radhë. Për më tepër, në një realitet si Shqipëria ku të flasësh për argumenta të rem, duket si një çështje luksi sepse e tërë shoqëria jonë është
një shoqëri e rrem. Ne veshim rroba të firmosura, brende të firmosura fake, sepse duam të jemi si gjithë të tjerët, ndërkohë në fakt që nuk jemi si gjithë të tjerët. Sepse në fund të fundit, nëse unë kam investuar më shumë se sa ju, nuk mund të ndihem e faj, sepse ju keni më pak se sa unë. E nëse ju keni investuar apo rezikuar më shumë se sa unë, se duhet ta pranojmë edhe këtë, unë nuk kam asnjë nxitim për të arritur destinacionin tuaj nëse nuk kam bërë të paktën udhën tuaj. Kështu që sa mirë do kishte qenë sikur njerëzit të raportoheshin me të vërtetën më të madhe. Cili është pozicioni im në shoqëri? Cili është statusi im social? Cili është statusi im ekonomik? Nëse ne do kishim dakordsuar të gjithë bashkë, ose se cili më vete për këtë, jeta do kishte qenë më e bukur dhe vetë jeta do kishte qenë më e vërtet. Edhe pastaj, kur ne kemi jetën të vërtet, pa diskutim që e kemi dhe argumentin më të vërtet, më të formosur, më të mbrojtur, nëse si jemi vetë të vërtet, më falni, por të flasësh për argumentin e konsideroj pastaj një çështje luksi. Dhe e fundit që ka ndodhur vetëm disa ditë më përpara, ishte kjo, me që ishim tek falsot. Beteja e klikimeve fake me luftëtar fake. E gjitha kjo ndodhë në një debat publik të zhvilluar ditët e fundit në Shqipëri, sepse ne duhet ta pranojmë, jemi duke folur përballë 224 vendeve të botës, por Shqipëria është një vend kaq i vogël ku shpeshherë nuk njihemi as në interesin më minimal që mund të kenë kolegët tanë, artistët, gazetarët, psikologët, mësuesit, çdo profesion i mundshëm në botë. Dhe këtë duhet ta pranojmë. Të gjitha këto i duam, por mënyra se si raportohemi me të vërtetat, edhe me argumentin dhe se si t'i japim mundësi njerëzve të cilët kanë ekspertizën profesionale për të folur, kanë ekspertizën, kanë përvojën, kanë mundësinë jo për të na bindur dhe për të na imponuar, po për të na orientuar në një çrregullsi të pamatë në të cilën ne jetojmë. Ne shohim sot në rrjetet sociale që janë dhe forma më agresive e komunikimit, apo dhe në media tradicionale që të njëjtit njerëz flasin për gjithçka, për të njëjtat argumenta. I njëjti njeri flet për librin, flet për seksin, flet për kuzhinën, flet për politikën, flet për politika sociale, flet për pensionet ushqimore dhe për gjithçka tjetër. Dhe e gjitha kjo çfarë bën? Jo vetëm që nuk sjell një argument të vërtetë dhe që të ndikojë një opinion publik, por përkundrazi bën të vërtetët, ata që vërtet munden të na udhëheqin dhe të na orientojnë, të heshtin. Sepse me sa duket, heshtja përballë një lufte ndaj të cilës ti jo vetëm që nuk e fiton, po as nuk merr mundimin të futesh, duket sikur është zgjedhja më e lehtë e mundshme. E gjitha kjo që po shikoni ndodh kur unë jam në një proces. Pra mua më kërkohet që të marr një vendim në lidhje me 5, 7 apo 10 emra, të cilët anatemohen në shoqëri. Dhe janë 250.000 të tjerë, të cilët klikojnë, blejnë, ndërtojnë një jetë falso, dhe për ata nuk merret asnjë mas. E po në raportin tim me të vërtetën, ne ose flasim me emra për të gjithë, ose nuk flasim dhe e mbyllim aty, bëjmë një amnisti dhe themi që ndodhi çfarë ndodhi, që nga ky moment e tutje ne do të nisim nga zero. Nëse duam të jemi të ndershëm, nëse duam të jemi etik, sepse gjatë gjithë kësaj kohe, në përpjekje për të thënë të vërtetën, ne kemi haruar. Ne kemi haruar etosin, ne kemi haruar të jemi etik, ne shohim në çdo moment të ditës viktima të dhunës, viktima të vrasjeve, të vetvrasjeve, në plan të parë, aty ku jemi me familjen duke ngrënë drek, aty ku jemi me fëmijët, kemi arritur deri në atë farpike sa si shoqëri të bashkëjetojmë. Pra jo vetëm që ta kundërshtojmë edhe të mos e pranojmë një të vërtetë të tillë, por ne kemi filluar të bashkëtojmë sikur kjo të jetë më e thjeshta e mundshme që duhet të shohim. Po kështu, edhe pjesa e kontentit e përmbajtjes e programeve të ndryshme të cilët zënë një pjesë të madhe të hapësirave tona. Ajo që dikur e kemi konsideruar si punonjëse seksi, me gjithë respektin që unë personalisht kam me një punonjëse seksi e cila e pranon profilin e saj të punës, në fund fundit është zanati më i vjetër në botë, tani të gjithën këtë jemi duke e kamufluar në emër të vlerës, të promovimit edhe të mënyrës se si mund të jesh i pavarur ekonomikisht, duke cënuar kështu çdo iniciativë dhe të drejtë të një të riu, të një të reje për të marrë një profesion dhe për të ecur përpara. Dhe gjitha në emër të fake-ut dhe në emër të të qenit si gjithë të tjerët. Është e vërtet që unë kam nevojë për një makinë, sepse duhet të kap distancat. Lëviz shumë për të kapur punët e mia. Ama brendi, stema që ka makina ime, ka të bëj me statusin tim,
edhe ekonomik, edhe social, pozicionin që kam në shoqëri dhe kështu me radhë. Psikologjia depresioni i turmës, që ti del në televizor dhe ti duhet të jesh domosdoshmërisht i krehur, duhet të jesh domosdoshmërisht i kuruar, jo. Në fakt e vërteta ime është që krehja dhe veshja ime e bukur në televizion është pjesë e uniformës time të punës. Unë nuk do të kisha lejuar vetes që të dalë pa krehur dhe pa veshur mirë, sepse kështu është kodi i veshjes në televizion në publik, por nga ana tjetër nuk kam pse e privoj veten nga liria për të qenë si të gjithë njerëzit e tjerë në 23 orët e tjera të ditës. Sa më të vërtet të jemi në pjesën tonë personale, sigurisht që aq më të thjeshtë kemi për të transmetuar një të vërtet tek dikush tjetër. Unë kam kuptuar që jam bërë edhe e keqe e domosdoshme, po edhe një e mirë e domosdoshme, për shkak të influencës, të ndikimit, që mund të kem patur në 1, 2, 3, 4 apo 5 njerëz për shkak të shprehjes së mendimeve të mia. Unë e di shumë mirë se si bëhen numrat. Unë kam shumë të thjeshtë të botoj artikuj të tipit ja si ngriti këmbët Kozeta Kurti. Dhe ndërsa ju klikoni në këtë lajm, të më shikoni mua pas një momenti të jetës së natës apo të dasmës me këmbët e vendosura mbi një tavolinë sepse jam e lodhur. Sigurisht që unë kam të mundur, do më lexoni 100.000 njerëz, 200.000 të tillë, por unë nuk do kisha ndikuar jetën e asnjërit prej tyre. Ama, nëse unë shkruaj një artikull të cilin e lexojnë 200 veta, 300, 500, ku shpjegoj pse duhet të shohësh një shfaqje në teatr ose pse nuk duhet ta shohësh? Pse duhet të shkosh në një festival filmi ose pse nuk duhet të shkosh? Në qoftë se njëri, vetëm njëri prej tyre ka besuar në atë që unë kam thënë, unë kam argumentuar, misioni im ka përfunduar me sukses. Më mirë një njeri që ka mësuar një të vërtet, e ka perceptuar si të tjil, e ka besuar si të tjil, pa u imponuar si kundër thash, se sa dikush tjetër që për të t'i jethjesht një numër dhe një klikim dhe një scroll në përjede sociale. Dua t'ju them të mbetem në një moment shumë të vështirë të jetës time, i gjithë kërë raport time të vërtetën, nuk ka qenë gjithmonë kështu. Ose më saktë, unë nuk kam guxuar asnjëherë të them gënjeshtra, sepse sikundër thash pa komente më përpara, jam e paaft t'i mbroj ato, dhe nuk kam talent, nuk jam e zonja të them gënjeshtra. Por, shpeshherë kam shehur të vërtetën ose kam bërë sikur se kam parë atë, kam bërë sikur se kam dëgjuar atë, derisa me sa duket në jetën e gjithë secilit prej nesh, kur ndodh një katarsis brenda vetes, ndodh një ngjarje që ndoshta fikse në momentet kur ndodh, të duket sikur ka rënë bota jote mbi krye, sikur e gjithë kontributi yt në besueshmëri, në të qenit i sjellshëm, korrekt, tashmë është rënuar për shkak një lajmi, për shkak të një incidenti që ndodh, dhe duket sikur jeta jote merr fund. Në fakt jo. Atë ditë, 7 vjet e gjysmë më përpara, mu duk vërtet sikur jeta ime mori fund. Por pasi ri mora veten, kuptova që kjo është e vërteta më e madhe që më çon mua drejt sa keq që na ikën interneti fiks në momentin ku nuk duhet. Okay. Ky është momenti i të vërtetës time të madhe. Jo, nuk duam të pranojm asgjë tani për momentin. S'duam të pranojm se jemi me njerëz. Kjo është e vërteta ime. 7 vjet e gjysmë më përpara përfshijem në një incident në Itali, sepse vërtet atje nuk shkul njëri flokët për personazhet publik në Shqipëri, por komuniteti i emigrantëve sigurisht që të nje, të flet, por më tepër që për një kohë të gjatë unë kam qenë pjesë një programi që u shndërrua në si në kampionatin botëror të futbollit, siç ishte fiks fare në Top Channel shumë vite më përpara. Kështu që gjendem në një situatë e cila patjetër ka shumë të vërteta, përveç pjesës që arrestohet Kozeta Kurti, për më tepër, që shikoni si shkruhet, arrestohet Kozeta Kurti, pra një entitet i cili është i programuar t'ju informoj, t'ju thot të vërtetën, t'ju edukoj, të jetë etik edhe në raport me tjetrin, sepse edhe nëse do isha arrestuar, po, do isha arrestuar, se gjendem në vendin e gabuar, në kohën e gabuar, dhe për aq kohë sa nuk kemi një vendim të formës së prerë të gjykatës, sigurisht çdo person prezumohet i pafajshëm. Imaginoni çfarë mendova në atë moment. Këta të gjithë janë kolegët e mi. Unë mora një, po ky është një lajm i botuar në 10.000 portale me adresë dhe pa adresë, me emër dhe pa emër. Pra kur kjo më ndodh mua, ku të gjithë më aksesojnë postën elektronike, telefonin, pra të gjithë mund të më marrin në telefon të më pyesin. E nëse nuk do isha përgjigjur dhe do presupozosh që jam në komisariat apo në burg, okay, më të marrësh përsipër të shkruash.
po një njeriu tjetër. Pse një njeriu tjetër që nuk është një personazh publik, duhet të analizohet dhe më pas kush e merr guximin për të reabilituar në vendin e punës, në lagje e të tjerë. Sepse unë, si kundër ju thash në fillim, kam forcën time, kam fatin tim, sepse çdo njeri mund të jetë i mbushur plot me talente, të ketë mundësi për punuar, por jo gjithmonë ka fatin të jetë në vendin e duhur, në kohën e duhur. Unë po. Unë kam fatin të jem në vendin e duhur, në kohën e duhur dhe të kem mundësi që të flas vetë dhe të vërtetën time ta rrëfej vetë. Po në qoftë se kjo ngjarje do të ndodhte dikujt tjetër në një shtet fqinj. A do kujdesej dikush për të rehabilituar figurën e këtij njeriu? Asnjëherë. Ky është dhe momenti kur vendosa që profesioni që desha aq shumë, që kishte kaq shumë lidhje me të vërtetën, që kishte kaq shumë lidhje me mënyrën se si ti ndikon në publik, për rolin që ka patur media dikur, a e keni vënë re? Nëse flitej për ndërprerjet e energjisë elektrike apo të ujit, ne pyesim njëri tjetrin dhe thonim, "Po ku e morë vesh?" E dha televizori. Po ta jepte televizori, kishte marrë fund gjithçka, ishte e vërteta absolute. Ky ishte koncepti im i profesionit që kishte të bënte drejt për së drejti me njerëzit, me mënyrën se si duhet të komportoheshe me ta, të silleshe me ta, të tregoje të vërtetat dhe në një farë mënyrë të sillje zërin e atyre që nuk mundeshin. Në momentin që gjithçka shkoi këtu, prej shumë vitesh sigurisht unë vendosa të shkëputem dhe të vërtetat e mia ti them në forma të tjera, pavarësisht se janë pak ata që besojnë apo janë shumë ato që besojnë. Kjo është arsyeja pse fillova të merrem me produksione private, të cilat janë të jashtëzakonshme nga pikpamja e organizimit, por në fund të fundit nuk janë parat ato që sjellin ide edhe ëndra. Janë ëndrat dhe idet ato që sjellin para. Shumë apo pak. Mjafton që të njohim historinë e personazheve të njohur të biznesit, ata që ne i konsiderojmë si mitet dhe idhujt në biznes. Steve Jobs, lindi nga dy prindër të cilët e braktisën, u mor nga dy palë prindër të tjerë që nuk ja dinin muajit në fund, dhe sot ne e dim të gjithë se kush është Steve Jobs. Kështu që vërtet mund të duket si një marrëdhënie idealiste, por në të vërtetën time, unë nuk kam 5 jetë, në 4 të mësoj si tjetoj dhe të ke 5 të atjetoj. Kështu që edhe ëndrat, edhe idet, edhe dëshirat, edhe lirit, edhe pavarësit, edhe mënyrën se si dua të shihem nga të tjerët, jam e detyruar t'i bëj vetëm brënda kësa jetës. Nuk kam kohë të përdorem, nuk kam kohë të blijem, nuk kam kohë të shitem, sepse kur të vi koha që të hesh dorë nga gjitha këto, do jetë shumë vonë, edhe nuk do kisha dot më mundësinë dhe nuk do ta ke më mundësinë të tregoj dhe të rrëfej gjithçka që po rrëfej sot dhe shumë të tjera, sepse ky sigurisht është një është një limit, është një kohë e kufizuar dhe pas pak unë do duhet ta mbyll, por përpara se ta mbyll, kam shumë nevojë ta përcjell. Më duket si klishe, gjithmonë më duket si klishe të përcjell një mesazh, sepse sikundër tham, ne bijem dakord edhe me autor të famshëm të letërsisë, të filozofisë, të psikologjisë, dhe madje mund ta gjej veten herë pas here, po pse nuk e thashun më përpara këtë, sepse unë bie dakord me të. Dhe patjetër që ne jemi të frymzuar, jemi të ndikuar dhe duket sikur këto mesazhe që japim nuk është se janë shpikja e ujit të nxehtë apo e rrotës për herë të dytë, por ndoshta duke u nisur nga një provojë personale, nga dikush që ja ka dalë në një farë mënyre, besoj që rruga më e bukur, rruga më e drejtë, dhe jo më e drejtë në kuptimin korrekt dhe të politikisht korrekt apo editorialisht korrekt, është vetëm liria. Vetëm duke qenë të lirë mund të bëni atë që doni dhe vetëm duke bërë atë që doni mund ta bëni shumë më mirë. A mendoj unë se meritoj më shumë gjëra se çkam? E vërteta është që po. Unë mendoj që meritoj të kem më shumë gjëra se çkam. Dhe këtu nuk kam fjalën për aspektin ekonomik, sepse ai më pas përkthehet kur ti ke një rritje tjetër profesionale, ke një liri dhe pavarësi tjetër profesionale, por unë kam zgjedhur që të mos diktohem dhe të mos ndikohem nga dikush i cili nuk beson për veten e idetë veta dhe jo më pas të më drejtoj mua. Unë kam zgjedhur të mos drejtohem nga dikush që raportin me të vërtetën e ka të fshehur tek raporti me kompromisin, tek raporti me benefitin. Nëse do isha e sigurt që do përfitoja gjithë jetën derisa të mbyll syt, nuk e di. Ndoshta edhe mund ta kisha bërë. Por shoqëritë tona që riciklojnë njëri tjetrin, sigurisht që riciklojnë edhe njerëzit dhe përfituesit edhe kompromiset njërit pas tjetrit. Dhe duke qenë se deri më sot, unë nuk njoh asnjë hap pas, qoftë edhe një shkallë të vogël, unë nuk kam kthyer asnjëherë pas, as ky nuk mund të jetë një
një rast tjetër apo rasti i parë, që ti të kesh përfitime, ti jesh i rritur, ti jesh i përdorur, ti jesh i shfrytzuar dhe në fund, pasi të të kenë shtrydhur mirë, të të hedhin për të të zëvendësuar me një tjetër edhe ti të kthesh pas në kohë. Kështu që kjo është e vërteta ime. Rruga drejt lirisë të bën ti jesh i besueshëm, të bën ti jesh motivues dhe përpara se ta mbyll, po, unë dy njerëz, dy, vetëm dy, të paktën që e njoh që e di nga përvoja personale, ja kam mbushur mendjen të qëndrojnë në këtë vend, sepse vetëm duke bërë ato që duam, si kundër tham, mund t'ja dalim të jemë të lumtur. Dhe qyteti më i bukur në botë është ai ku njeriu rron i lumtur. Dhe i lumtur jeton vetëm me të vërtetën edhe vetëm me lirinë. Vetëm ajo nuk ka as çmim, as vlerë, as asgjë. Nuk krahasohet me asgjë tjetër. Jeni të lirë, ju uroj të gjithëve të jeni të lirë dhe faleminderit që ishit.